Bojshëm teshat në dyrë, në karit, e bojshëm mutja, qitshëm pësëdën, e fërkojshëm, i zi, jo, Allah ujtë se këna po, kështu tash e kemë me matar, me... Pej bunori e këna morë me matar, po. Që të ka duk masroni atëherë? Që më thonë nuk ka duk me kërë, kërë me dropën, a pishe këtë orë kësaj, krejt edhe këto pështë, i këmë kërë në që të dy durët mija. Krejt. I kërshëm me dropën, kërshëm. Kështu naj punëtor me marrë naj sen se marrë a? Ty be marrë shumë, po dikush ishëm punë e zgjojshëm. Mi ju një mu, po. Me në një mu, ju, ka pa. Po, që jo, ujtë vëlla më bunorë, me do teshat. A u nervozojshe naj herë që trajke ka shumë? Po, vëlla, i ka herë nervozojshe, ka herë, ja, që më bo, edhe më nervozue. S'kisha qare. Qysh i keni prit mësafirt këtë në herë? Mirë, vëlla, e kena prit bëllë. Po, aty, bo preshëm pula, o qitshëm të lija, o qitshëm të reke, lak nërë, qështu, krejt bija të shpis. A keni pas shumë mësafir? Nuk kena pas për shumë. Nuk kena pas për shumë se pakicë na jena kon familje e vogël, s'kena pas për shumë. E kur kanë ardhë që ata që janë ardhë, a kanë nejtë shumë? Ty be jo, veshin qështu ka ndrek, dikur bujshin, shkeshin për shpjet nesët. Kanë bujta? Po, la bujshin. A kishit qef kur vishin? Po, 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 ty be kishëm qefe, qysh ja, veshin la burnimi, e na granimi, a dërrishëm. Ty be po vinë, po tash, jo ndo, fëmija në shkollë, shpija vetën, jo me i këqyrë fëmin, me i marrë rollë pak. Edhe këtë një herë u ku mirë, po tash edhe ma mirë, se tash janë tona, krejt janë, po. Dashurinë për fëmijët, Sofia thotë se e ka shumë të veçantë dhe të madhe. Kur flet për fëmijët, ajo tregon edhe se dy nga djemtë e saj tash e disa vite jetojnë në gurbet. Po, katër djel e dy çika. Çikat ma të mdhaja? Çikat ma të vogla, ma djele, i kam të martu me dyja, njëna i ko dy djel, njëna i dy djel e çikë, njëna e ko i çikë. Ma shumë ke bo mas djemve a mas çikave? Jo e bohe njëjtë. Pasha Zotin s'kum ditë me do kërë. Jo ty be. Qysh i ke rritë këta fëmijë? Ty be, këna rritë ashtu me bukë, me thene shpis, me bidmet. Po, po, këna po, dhe ma veshe, me othe, po, ty be. Shit shumë gjo. Jo, la, unë me kropza pak, a me grep s'këm maru e heq. Veç këty ne edhe qenesshëm. Qa qenesshëm? Qenesshëm qështu patiskut me ju mokë. Që ashtu kun atëherë. A me grep s'ka pas atëherë me marrë. E kini shita kështu veç për veti? Jo, veç për veti. Çfarë sheti, jo ti be veç sa për veti. Pasha Zoti, Zoti e ditë. A kthehen, a kthehen, dy djel i kom jashtë veç kurrë s'e kom vjetë, a kthehen, a s'kthehen. Nashta me vjetë, dy i kom jashtë, dy këtu. A qysh ju ardhë puna atyne me shku jashtë? Ty ba këta janë shku mati. A? Para lufte, a? Po, para lufte në shku. E a tha nonë po shkojnë, a shkoj, a të vetën? Jo, dha më vetën. Më vetën ty bërë, as pa ko puna, ja. Po shkyn, tha vëlloj, t'jo mërë t'ju dhe menja shkoni. A u mërzite te Po ty be po, vëlloj, po. U mërzita bezbeli. Larg ky gotë, në veç. A je shku ti në herë atje? Ju, vëlloj. Ty dhe më ka thonë për ta qej vizën e hajde, po s'muj, ta shem dy vjem t'jokë, më ka lëshu ta koti, me po mirë nuk shë. Po vëlloj, po më dhimen se bëdhen shku, po këtë rrugë as pa ko, puna jo, kur gjë jo. Kush menon që fajtori kryesor që po ikon rinia po shkojnë? Vëlloj, s'di gjo. Po edhe puna s'po e kanë, rruga jo, po ju duhet me shku dhe më s'do.